Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së binjakëve, uroj të jeni mirë, të bëjmë leximin e radhës. Së pari të fillojmë me një të kaluar apo pak aktuale, do të thosha, të dashur. Është sikur po I thoni vetes, sado jam përpjekur nuk po funksionon. Për çfarë do apo për këtë që është muhabeti. Ka kaluar një fazë ku shumë përpjekje janë dukur të kota, ndoshta sepse I ke dhënë energji njerëzve, ideve, situatave që nuk të kthyen të njëjtën vlerë. Ke dhënë diku ku s'duhet, ta them kështu. Ke ndjerë dyshime, paqartësi dhe mund të kesh dyshuar edhe tek vetja jote, të dashur binjak. Kjo është duke të ju dërguar në një tërheqje, një izolim të vetëdijshëm ku është hermit që kërkon, ku ndoshta do fillosh, nëse jo akoma, do filloni të kërkoni përgjigjet brenda vetes së juaj, të dashur binjak. Kjo nuk do të thotë dorëzim, absolutisht, por një tërheqje për të mos humbur veten me një farë mënyre. Ky është hapi I parë, me një farë dore, ta themi kështu, drejt kthjelljes, maturimit, gjëra që babai I zjarit dhe 10 të tokës, shikoni këtu, është paksa duke u futur në energjinë aktuale. Të fton të mos ndalesh absolutisht, të mos ndalesh edhe pse jeni duke reflektuar, kërkuar përgjigje çfarë nuk po funksionon dhe pse jam këtu dhe pse është kjo ndjesi që po ndihem kështu. Tani unë po e marr thjesht si një shembull, mund të jenë 100 milion, diçka nuk është duke funksionuar, të dashur sado që jeni përpjekur deri tani. Është të kesh një vizion më të qartë. Është babai I tokës, të dashur, vizion më të qartë, pasion të zgjuar dhe atëherë do të jeni më të gatshëm që të ndiqni atë çfarë vërtet ndjen shpirti juaj. Qoftë një projekt, një rrugë e re profesionale apo një mënyrë autentike të jetës së juaj. 10 të tokës përmes kësaj pjekurie, përmes kësaj kërkese, përmes këtij reflektimi, çfarëdo që të jetë, mund të ndërtosh një bazë të fortë, siç e quaj, themele të forta për çdo gjë kërkohen. Jo vetëm financiare, por dhe emocionale, që ka shumë rëndësi. Bollëku është I arritshëm, do të thotë apo çfarëdo që të jetë në atë financiare apo emocionale, por kërkon strategji dhe përkushtim, të dashur binjakë, një lloj stabiliteti. Do ta për ti pastaj në fund do t'i përmbledh dhe të vazhdoj në fakt nëna e ujit që është kujton që të mos harrosh, ju kujton, ju rikujton më mirë ndjeshmërinë, butësinë dhe dhuntinë për të kuptuar këto emocione, çfarë janë, pse nuk po arri, pse nuk kam sukses, çfarë duhet të bëj, apo ku është ajo që po çaloj, ku jam duke bërë gabim në atë farë mënyrë. Dhe kjo është me një farë mënyrë kuptuar emocionet e tua dhe të tjerëve, ajo të ndihmon kjo energji të mbash hapësirë për veten në këtë proces rindërtimi, do ta thoja të dashur. Pikrisht tani, pikrisht të lektu, pikrisht tani është koha për të marrë vendime konkrete, për të marrë apo që përputhen me vlerat dhe vizionin tonë të ri. Ky është momenti për të zgjedhur bashkëpunëtor, njerëz përreth vetes që të nderojnë, për të vendosur kufi të shëndetshëm dhe për të riorganizuar mënyrën se si jeton, mënyrën se si punon, me qëllim dhe me ndjenje. Gjitha këto një reflektim I thellë në jetën e juaj që do ju bëj të shikoni vërtet qartë gjërat, kush duhet dhe çka ju duhet në jetë. Do thotë
E gjitha kjo në këtë letër pasqyron e ardhmja kërkon një version të ri të dashur të vetes, një version më të pastër, emocionalisht, jemi të qartë çfarë duam, të mos tolerojmë, jemi as mish as peshkë, kjo është ndoshta ato gjëra pavendosmëria apo paqëndrueshmëria juaj që mund t'ju bëj të mos keni sukses apo të dilni matan asaj ku jeni duke punuar. Kjo është na mëson të mos fshehim ndjeshmërinë tonë, por ta përdorim si kompas apo si busull. Në këtë fazë do të hasësh absolutisht si gjithë ne, jeta është e tillë në sfida, që do kërkojnë të jesh i sinqertë me veten, çfarë dua vërtet, kujt i shërben në gjithë kjo fazë apo për çfarë, apo bëj zgjidhje nga frika apo nga dashuria për vete. Dhe gjitha këto të dashur kërkon një meditim, një reflektim apo çfarëdo që të jetë. Në gjithë leximin e juaj për ta përmbledhur je në pragun mes vizionit dhe mishërimit të tij. Kjo nuk është një rrugë që ecet vetëm me logjik, por edhe vetëm me ndjenje. Do thotë me njërin këtu mund të çaloni, jeni duke i bërë gjithmonë çdo gjë duke u bazuar në ndjenja, po çdo gjë duke u bazuar në logjik. Kjo çfarë është do të gjeni absolutisht duke reflektuar që çfarë ju duhet, çfarë është më rëndësi të mos kthehemi mbrapa. Absolutisht të mos kthehemi mbrapa. Të dashur binjak, faleminderit që ishit këtu me mua. Nëse ky lexim të dha diçka sot, edhe herën tjetër.